Magazina e pasditës Bon Bon, këtë të hënë nga ora 16:50 minuta sjell reportazhin Ma pikturo ëndrrën. Kësaj radhe do të pasqyrojmë një shtëpi shumë të bukur, me pronar Nuhi Gërguri nga fshati Bardhi i Madh. Pse pronari është përcaktuar që vila e tij të dominohet nga elemente të drurit? Do të përjetoni edhe ju bukuritë e kopshtit dhe liqenit artificial me shumë peshq e pata, si dhe natyrën përreth që është motivi kryesor pse kjo shtëpi u ngrit aty. Sa para ka shpenzuar pronari për të ngritur këtë shtëpi? Mos harroni, këtë të hënë nga ora 16:50 minuta, ndiqeni reportazhin Ma pikturo ëndrrën. Përjetoni edhe ju atmosferën e veçantë të një prej shtëpive më të bukura në Kosovë.